Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, takohemi si çdo të premte së bashku për të folur pa protokoll për ngjarjet e javës dhe të ditës, por në fakt këto ditë të fundit, muaj fundit, prej 45 ditësh, Shqipëria është prekur nga pandemia e Covid-19 dhe nga kjo situatë ku kanë humbur jetën 27 persona, ndërsa janë prekur në gjithë vendin tonë 678 raste, pra kemi të prekur deri në ditën e sotme të personave me Covid-19, ndërsa janë shëruar 394 persona. Por jo vetëm Shqipëria, gjithë globi është në izolim për shkak të pandemisë së gripit Covid-19, një grip që ka izoluar botën, por pasojat janë të ndjeshme dhe të dukshme në ekonomitë e të gjitha vendeve të botës. Sigurisht qeveritë përkatëse të secilit prej vendeve kanë marrë masat përkatëse për të parandaluar paktën rënien apo rënimin ekonomik të vendit të tyre. Secila prej qeverive ka marrë masa duke ofruar paketa për të mbajtur ekonomitë e vendeve të tyre të gjallë. Ndërkohë në vendin tonë, sigurisht janë propozuar paketa përkatëse për daljen ose për mbrojtjen e ekonomisë dhe sigurisht ekonomisë së qytetarëve shqiptar, por një ditë më parë qeveria, parlamenti ka votuar me 91 vota pro, 5 kundër dhe 3 abstenim, ka miratuar shtyrjen e periudhës pra së fatkeqësisë natyrore, gjendjes së fatkeqësisë, duke çuar deri me datën 23 qershor. Ky është një vendim që është marrë një ditë më parë nga Parlamenti i Shqipërisë, por për këtë çështje do të lidhemi me Ministrin e Turizmit dhe Mjedisit, zotin Blendi Klosi, me cilin do të flasim për pasojat që ka ky vendim i Parlamentit një ditë më parë në turizëm, sigurisht edhe në ekonominë shqiptare. Zoti Klosi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni me neve sonte. Faleminderit juaj dhe faleminderit televizionit tuaj dhe gjithë kolegëve gazetarë, fakt që po flasin kaq shumë për turizmin edhe po përpiqemi të kuptojmë se çfarë sezoni do të kemi këtë vit dhe çfarë lloj pushime shqiptare do duhet të realizojmë. Është shumë e rëndësishme që të kemi komunikim të vazhdueshëm, sepse mendoj që sektori ka shumë nevojë për entuziazëm, edhe sektori ka nevojë që të jetë solid, të jetë i përgatitur, pasi është një sektor që nuk funksionon dot vetëm nga një hotel apo nga një restoran. Duhen me 10.000, me mbase le të themi mbi 200.000 kontributorë që janë direkt apo indirekt në sektorin e turizmit dhe duhet të jenë gati për sezonin që po vjen. Zoti Klosi, dje parlamenti miratoi me votim pothuajse unanim me 91 vota nga deputetët e parlamentit për një shumicë të cilësuar të konsiderueshme shtyrjen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, por unë dua të lidhem direkt me atë që ju sapo përmendët fakt. A ka një kosto financiare për turizmin ky vendimi i marrë një ditë më parë në parlament? Tani gjendja e jashtëzakonshme apo gjendja e pandemisë do të vazhdojë deri në 23 qershor. Periudhë gjatë cilës ne na duhet që të mendojmë disa mekanizma të caktuar, pasi do duhet ta kuptojmë që jo vetëm qershor, po besoj edhe në vjeshtën e këtij viti, ne nuk do të shkëputemi përfundimisht nga pandemia, nuk do të shkëputemi përfundimisht nga problematikat që ajo krijoi, nga lufta me armikun e padukshëm, nga dëshira apo le të themi mbrojtja institucionale për mos patur më shumë infekcion, nga po ashtu mbrojtja shoqërore për që sa më të mbrojtur ka shi virusit. Prandaj në situatë të jashtëzakonshme ose jo, është shumë e rëndësishme që masat vazhdojnë të zbatohen, edhe sektori të fillojë të përgatitet brenda rregullave me të cilat ne do duhet bashkëtojmë, pra duhet bashkëtojmë së bashku me virusin. Kjo besoj tashmë nuk është më një zgjidhje shqiptare, apo nuk është një vendimarrje shqiptare, po është një problematik botërore dhe gjithë bota po vepron në të njëjtën linjë. Nuk besoj se ka një vend i cili do të mund të dalë nga rregullat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, edhe në rastin e turizmit nga rregullat apo parimet apo sugjerimet e Organizatës Botërore të Turizmit. Ne jemi në lidhje të vazhdueshme me këto organizatë dhe po ashtu me partnerët, me kolegët e mi, ministrat rajovit, me institucionet e tyre të turizmit,
dhe shkëmbejmë për ditë informacion për të kuptuar se në çfarë situate rajoni është dhe ku të fillojmë të marrim masat e para. Ndoshta duhet marrë dhe oponencën e vendimit të ndjeshëm për të folur sigurisht për turizmin, po a duket disi i egzageruar si vendim për ta shtyrë deri po thuaj në fund të qershorit gjendjen e fatkeqësisë së natyrës, ndërkohë që nuk kemi shifra deri diku të larta, pra kemi të njëjtin nivel të prekurve me COVID-19. Tani, edhe ngjarjet e ditëve të fundit kanë dëshmuar se një moment që ta humbësh vëmendjen apo një moment që të mendosh se nuk kemi më virus në Shqipëri apo mundësi që të infektohet Shqipëria, edhe situata deli jashtë kontrollit. Prandaj, qenia deri në qershor nuk do të thotë se ne s'do të vazhdojmë mekanizma me pikatore për ta hapur situatën edhe për pjekur për të kuptuar se ku jemi dhe vendimarrja dhe sotme e qeverisë shqiptare deklaruar nga kryeministri dëshmojnë që do vazhdojnë masat lehtësuese për zonat të cilat janë të pa infektuara për të filluar për të lëvizur pak më shumë nëpër qytete për të kombinuar punën me lëvizjen, punën me tregtinë, punën me aktivitetet dhe prandaj edhe në sektorin e turizmit nuk do të thotë se jemi gjendja e jashtëzakonshme do të shkojë deri në qershor, që nuk do të kemi masa për të filluar për të kuptuar se çfarë do ndodhi me strukturat dhe ne shpresojmë shumë që mesi muajit maj, fundi muajit maj jetë me rezultate shumë pozitive dhe të fillojmë biles të mendojmë për kontratat e para të operatorëve turistik, të cilët do të bazohen shumë tek turizmi i brendshëm, por tek turizmi rajonal, te shqiptarët e Kosovës, shqiptarët e Malezisë, shqiptarët e Maqedonisë, të shqiptarët dhe të komuniteti i rajonit, po ashtu dhe faza, njerë turizmi brendshëm, pastaj turizmi i shqiptarisë, pastaj për parë rajonin, dhe më pastaj për të parë, për të filluar të hapur me procedura shumë strikte, prandaj edhe pse jemi me këtë situatë, si mbas vendimit të ndjeshëm të Parlamentit deri në mes të qershorit, përsëri procedura do të vazhdojnë edhe do të ketë duke kontrolluar çdo veprim, do të ketë hapa për më shumë biznes në fushën e turizmit, kaq shumë të nevojshëm për sektorin. Pikërisht këtu doja të ndalesh. Zoti Klosi, ju pyeta pak më lart, por në fakt ndoshta nuk e theksova shumë atë që doja të ndija unë. Ka një kosto financiar ose cila është kostoja që po paguan turizmi ose do të paguaj turizmi në këtë periudhë që jemi në pandeminë e COVID-19? Kemi një kosto që është planifikuar dhe një strategji nga ana juaj se si ta përballojmë për të mos shkuar në kolaps ky sistem. Sistemi, edhe kam fjalën për turizmin. Turizmi në vetvete është një industri dhe ka problematikat e çdo industrie, pra problematikat e të punësuarve të sektorit, problematikat e strukturave që nga hoteleria, që nga restorantet, baret, organizatat që organizojnë turizmin, pra shoqëritë e udhëtimit, shoqëritë e shitjes biletave, transportit urban, guidat turistike, guidat profesionale, ata që bëjnë turizmin aventurës, pra ka shumë sektor që kanë problematikat si çdo industri, por problemi më të madh që pasqyron turizmin është se turizmi është mbase industria më e madhe eksportuese e vendit tonë. Pra, ne me turizmin mbulojmë rreth 35% të eksporteve shqiptare. Pra, eksportojmë turizëm dhe marrim turistë tuaj, pra fusin valutën në Shqipëri, dhe kjo valutë, nëse do të vazhdojë kjo situatë e bllokuar, do të jetë humbje e madhe për sektorin e turizmit. Ndikimi i sektorit turizmit është në vitin 2019 rreth 2.3-2.4 miliard euro në kontribut drejt për drejt dhe indirekt në GDP-n e vendit tonë. Dhe kjo do të jetë një vlerë e munguar në ekonominë e Shqipërisë, pra thash ka dy humbje. E para është humbja e drejt për drejt e sektorit, atyre që bëjnë biznes me turizmin, por siç e kemi thënë shpesh edhe siç tashmë është e pranuar në komunitetin tonë, është që turizmi nuk është një industri që shkon në një zë buxhetor apo të jetë një zë që të llogarisim se sa është humbja e këtij zëri, edhe e këtij buxheti. Turizmi është një industri e cila prodhon përfitim, prodhon industri, prodhon para, prodhon mirëqenie, prodhon punësim për dhjetra mijëra familje të cilat mbahen me këtë sektor, nga ata që janë pronarët e mëdhenj të hoteleve të mëdha, tek ata që kanë një guest house apo tek ata që kanë një restorant, apo tek ata djemë dhe vajzat që shërbejnë kafen apo shërbejnë shezlonët gjatë sezonit turistik. Do donim shumë edhe jemi realisht
me sinjale shumë pozitive nga mënyra si kemi menaxhuar koronën, që Shqipëria të vazhdonte të kishte këtë trend të përballimit të infeksionit për të qenë një nga ato vendet që të jetë i mirëpritur për të pasur kontrata me turistë tuaj, të cilët, siç e thash, nuk vetëm ndikojnë tek biznesi i sektorit, po ndikojnë tek gjithë ekonomia e Shqipërisë. Pra, nëse do të kemi këtë trend të përhapjes së COVID-19, ka gjasa, siç po thoni ju, që të kemi turizëm edhe të huaj të vinë në Shqipëri? Mund të hapen kufit, zoti Klosi? Mund të hapen kufit. Këtë pyetje mund të hapen kufit, një ditë do të hapen, por na është kur. Edhe kjo është sezon turistike kam fjalën, sepse normalisht kjo është çështja. Ne për llogaritjet tona apo atë çfarë komunikojmë edhe me kolegët në rajon, do të filloj që në fund muajit maj, nëse gjërat shkojnë kështu siç mendojmë se po shkojnë, edhe po të jemi në këtë mënyrë përballimit të situatës, do të fillojnë besoj charterat e parë të dedikuar, pra chartera me turizëm i cili vjen nga vende shumë specifike, me kontrole specifike dhe me drejtim të dedikuar, pra në një nga hotelet dhe një nga rezortet, brenda kontrollit, brenda menaxhimit, me risje të mëdha nëse që duhet ta pranojnë vetë edhe administrata shtetërore, por edhe vetë biznesi për kontroll shumë të madh të higjienës, të distancimit social, të mjeteve të ndihmës shpejt nëse do të ketë një rast, të izolimit rastit nëse do të verifikohet. Pra do të jetë një turizëm i vështirë, por një turizëm e cili do duhet mbaj thash jo vetëm ato hotel ku do shkojnë apo ato operator turistik që do të sjellin, por do fillojë të mbajë gjithë sistemin me ushqime që duhet konsumohen. Është arteria kryesore, sidomos gjatë sezonit verës, sigurisht. Po ashtu është edhe një sistem i madh shumë të gjerë se sa Shqipëria, që e mban turizmin të karikuar, pra kompanitë mëdha turistike, kompanitë mëdha avionësh, që të gjithë janë të interesuar që ky aktivitet fillojë të veprojë dhe në fakt ajo që le të themi është pozitive tashmë në sektorin turizmit është puna e jashtëzakonshme që kanë bërë operatorët turistik shqiptar, bëhet fjalë për agjencitë, të cilët janë shumë mirë të pozicionuar në treg, kanë arritur të kenë marrëveshje solide me partnerët e tyre ndërkombëtar dhe furnizojnë tregun me turizëm të mirëfillt, pra jo me turizëm të mirëfillt të organizuar. Pra me charter udhëtimesh, me kompani transporti, me hotelet prodhutura, me... Shpresojmë që kjo të ndodhe edhe këtë verë. Shpresojmë që kjo të ndodhe edhe gjatë kësaj vere dhe të paktën të kemi një lloj optimizmi. Në këtë që jemi pa marrë veten në sysh edhe pa goditur situash vigjilencën ka shi mbajtjes Shqipërisë në kontroll për sa i përket mos situash le të themi përhapjes së madhe të pandemisë, ne do të kemi patjetër turizëm edhe këtë vit, turizëm të organizuar, pasi thash, është shumë e nevojshme të përmendim disa faktorë që dallojnë Shqipërinë në këtë luftë dhe që ne po përpiqemi t'i shikojmë me shumë zyrtarësi dhe jemi në debat vazhdueshëm me gjithë operatorët turistik. Për ditë kemi konferenca, videokonferenca natyrisht gjitha online dhe komunikime partner nga gjithë sektori, për të pasur mundësinë që të mbajmë së bashku fazën përgatitore, pasi kemi disa faktorë që tash. E para është në Shqipëri ne kemi një numër të vizitorëve të huaj që shkon në 80% që vinë nga toka, pra që mund të aksesojnë Shqipërinë edhe pa pasur kompanitë të mëdha të turizmit, që mundet ky turizëm edhe të shtohet, nëse mendojmë që do të bllokohen linjat e mëdha ajrore, pra shumë të tepër vizitorë do të vinë nga rajoni, nga Kosova, nga Maqedonia, pse jo nga Serbia, nga Bosnia, nga Bullgaria, po ashtu për të kaluar pushimet në Shqipëri, pra është një treg i cili është shumë kollaj i menaxhueshëm, mos harrojmë që ky është një treg shumë aktiv në turizmin shqiptar. Kemi mundësinë sepse jemi shumë mirë me strukturat, pra kemi struktura të vogla dhe të menaxhueshme në mënyrë të zhdërvjell. Dhe treta jemi akoma në krahasim me vendet e rajonit, pra me atë treg që ne duam të konkurrojmë, se ne nuk konkurrojmë me turizëm për vendet e Amerikës Latine apo me Spanjën. Ne konkurrojmë me Kroacinë, me Greqinë, me Turqinë, me Italinë, pra ne kemi çmime akoma të favorshme që në kushtet e pandemisë, në kushtet edhe të një tkurrje të tregut turizmit, edhe në kushtet kur situash vendet pranë nesh, Greqi, Itali,
Kroaci kanë çmime të jashtëzakonisht larta, standarde që ata e kanë shumë vështirë të ulen sepse do të vazhdojnë të bëjnë biznes dhe nuk mund ta shesin Më lirë një produkt. Zoti Klosi, duke ju dëgjuar, më lind të pyetja për ne shqiptarët këtu, që duam të bëjmë turizëm, dhe në fakt janë komentuar disa deklarata, qoftë edhe nga ana juaj apo nga qeveria, duke sigurisht në rrjetet sociale, duke thënë që a do duhet, unë do ta bëj si pyetje në fakt, a do duhet të marrim leje për të shkuar në plazh këtë vit, paktën deri me datën 23 qershor? Jo, kemi fare të qartë edhe shumë mirë që e bëni këtë pyetje. Duhet ta kemi ta themi sinqerisht dhe duhet ta ngulisim mirë në mendje dhe ta ketë gjithë secili të qartë. Asgjë do të jetë siç ka qenë. Pra nuk mendojmë që do të kemi organizime të mëdha, nuk mendojmë që do të kemi ato shkuma party apo do të kemi festa të mëdha gjigante në plazhet tona apo disko që do të pronotohen me disa mijëra njerëz gjatë verës. Por do të kemi struktura që do duhet menaxhohen në mënyrë shumë të kontrolluara për sa i përket distancimit social dhe qenies së njerëzve pranë njëri tjetrit. Pra, bare, restorante që mund të hapen dhe ne po përgatisim disa skenare dhe procedura që duhet ndjekim, duhet të garantojnë për veten e tyre në radhë të parë, por dhe klientë që të shkojnë, por dhe për ta menaxhuar siç duhet, ruajtjen e statusit corona free, pra mos jenë abuziv në distancim. Dhe për gjitha këto, edhe për kushtet reja që ne do të përcaktojmë së bashku me operatorët turistik, çdo gjë e koordinojmë me ta, e bëjmë ashtu siç vendet e rajonit po e bëjmë, do duhet që të merret leje. Dhe kjo leje do të jetë ne edhe para se të ndodhte korona e kishim çdo gjë të menaxhuar nga Alibeaj, pra për çdo raport me shtetin, një operator privat, një biznes, do të komunikonte nëpërmjet platformës elektronike Alibeaj, që fakt zotit është një platformë e shkëlqyer, që ka dhënë një kontribut të shkëlqyer në raportin me administratën publike dhe me biznesin, zhduk çdo burokraci, vendos afate të mirë kontrolluara dhe të mirë monitoruara, kryen procedura që nuk janë me fjalë goje, por janë të shkruara, pra që nuk mundet një administrator publik të abuzoj me përgjigjen e tij, nuk mund të avonojë jashtë një afati të caktuar, pra Alibeaj do të shërbejë që të kemi këtë raport me biznesin që do të krijojnë aktivitet. Një qytetar që nuk zoti Klosi, një qytetar që nuk bëhet fjalë edhe një herë po ja u them, raporti me lejen apo me lejen e posaçme, siç ishte fakt edhe vjet për të kryer aktivitetin në një posejduesi plazhi apo një stacioni plazhi, siç ne i themi në gjuhën teknike, do duhet merrte leje pranë bashkisë dhe të konfirmohen nga Agjencia. Por unë kam për qytetarët, zoti Klosi. E kam për qytetarët që do t'i jep makinës dhe të shkojnë Durrës. Në asnjë rast nuk është kërkuar qytetarët apo të kenë në leje nëpërmjet. Megjithatë, do të vazhdojmë që ashtu siç e kemi thënë shpesh, do duhet të ruhemi shumë nga shkëmbimi i qëndrimet shumë grupe, shumë njerëz patjetër. Dhe thomos në këtë periudhë në cilën jemi. Pastaj duke parë dhe duke kuptuar se çfarë tjerë, por gjithmonë duhet të mendojmë që korona virus është akoma prezent në vendin tonë. Nuk kemi akoma një mjekim të certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, dhe po ashtu nuk kemi një vaksin të gatshme për të imunizuar e më pastaj për të shkuar për të bërë shkuma party. Dakor. Pra akoma jemi duhet bëjmë me shkum duart, jo të bëjmë. Duhet jemi edhe më shumë të vetë kujdesshëm për të parandaluar për hapjen e virusit. Besoj shqiptarët prej më shumë se 45 ditësh po e bëjnë këtë gjë, ata që nuk e bëjnë ndëshkohen me gjob edhe me vendime sipas rastit. Dua të bëj një pyetje zoti Klosi, sa biznese turistike preken nga kjo situatë dhe sa është numri punonjësve që janë parashikuar ose të paktën e krahasoj me vitin e kaluar, numri punonjësve që kanë qenë në këto biznese dhe se si do të veprohet nëse këto nuk do të hapen totalisht? Tani, përsa i përket bizneseve, do duhet të kuptojmë edhe fizionominë e turizmit shqiptar. Ose le të themi strukturave të mëdha hoteliere. Padyshim ka struktura hoteliere që funksionojnë në qytete, ku përmend qytetet e rëndësishme turistike të vendit, si Gjirokastra, Berati, Lesha, Shkodra, Korça, Dibra, po ashtu zona e Marsis Dibrës, pra që ka turistë përvitshëm.
Ka dhe qytete tjera, Vlora, por këto që përmende janë më specifik pasi kanë një turizëm gjithë vjetor, Tirana, Durrësi, të cilët kanë hotele që dëmtohen. Por një pjesë e madhe e hotelerëve shqiptar, siç e kemi të qartë, janë të mbyllur gjatë sezonit që flasim. Tani do të fillonin të hapeshin, por akoma janë fazën përgatitore. Dhe besoj, gjithmonë duke shpresuar që do të kemi avancim të virusit, do të kemi hapje si normalisht, pra në maj, e më pastaj gjatë sezonit të gjithë strukturat. Pra, le të themi që e gjithë struktura hoteliere shqiptare apo operatorët turistik, të cilët po ata janë të dëmtuar sepse edhe pse nëse shesin bileta, nëse bën aktivitet, ata janë të dëmtuar, agjensitë turistike, agjencitë e biletave, agjencitë që organizojnë udhëtime, guidet profesionale janë dëmtuar, por ky numër shkon në vitin e kaluar kanë qenë rreth 33.000 jashtë sezonit, pastaj 45.000, 50.000 brenda sezonit, pa çka se e kemi të qartë që kemi një numër të madh informalitetit në sa i përket punësuarave në sezon, pasi janë të shkurtër sezonalisht. Në bazë të kalkulimeve që vijnë nga Banka e Shqipërisë dhe Instituti i Statistikave, ky numër shkon rreth 100.000 të punësuar drejt për drejt në sektor, edhe rreth 200.000 të, pra 100 plus 100, ata që kontribuojnë indirekt sektorit e turizmit. Por le të shpresoj se përveç pjesës që e thash, pra të qytetase, që nuk është vetëm hotelet, se hotelet është një pjesë e biznesit, por këtu bëhet fjalë për bare, restorante, agrobiznes, agroturizëm, që janë shumë të rëndësishme në gjithë atë puzzle-in e turizmit shqiptar. Këto janë dëmtuara edhe sot. Do të donim shumë që të fillonim të shikonim edhe po diskutojmë, natyrisht nuk i takon institucionit turizmit vendimarrja, por i takon grupit të task force-s shëndetësisë dhe ekspertëve mjekësor që me cilët ne po negociojmë për të filluar. Ne kemi bërë gati, le të themi, praktikat, por nuk kemi marrë vendim, sepse vendimi do të merret në varësi të analizës të gjithë sektorit. Dhe një pyetje të fundit, agjencitë turistike të cilat ju folët, sigurisht që kanë kontakte me ju, po kanë kërkuar ndoshta një ndihmë ose mbështetje financiare nga shteti për të mos falimentuar në këto kushte që ende nuk është hapur sezoni turistik dhe ende nuk e di nëse si do të funksionojë hapja e këtij sezoni. Le të themi që sektori është një sektor shumë i goditur, por një sektor që, siç e thash, shikohet me shumë vëmendje nga qeveria, sepse pretendohet të jetë sektori që mund të pompoj shumë të ardhurat në buxhetin e shtetit shqiptar dhe në ekonominë shqiptare. Prandaj ky sektor ka marrë në 2 paketat mbështetje të drejtë për drejtë, dhe turizmi është mbase i vetmi sektor që mori një vëmendje të veçantë nga qeveria dhe kjo fal, po ja them sinqerisht, fal një kontributi shumë madh të vetë sektorit të cilët ju përmendët, ekspertët e përfaqësuesve të shoqatave të ndryshme, të cilët kanë bashkëpunuar me ne, ngritën në grupet e tyre të ekspertëve, na afruan asistent, ne negociuam me stafin e Ministrit Rama Metaj, pra që mori menaxhimin e kalkulimin e gjithë sektorit, dhe pastaj i paraqitëm kryeministrit, natyrisht vendimarrja kolegjiale e Këshillit Ministrave dhe kryeministrit për vendimarrjen në sektor, por sektori që mori mbështetje drejt për drejt ishte sektori turizmit. Me paketën e parë mori biznesi i vogël, ku një numër jo i vogël agjencisë turistike që ju përmendët janë biznes i vogël, sepse akoma kanë një numër të kufizuar dhe të reduktuar punonjësish, ata morën të gjithë mbështetje si biznes i vogël, e më pastaj një numër i atij biznesi që shkon deri në 140 milion, mori përsëri mbështetje me paketën e dytë, ndërkohë që i gjithë struktura hoteliere mori pagën e luftës, e cila është 400.000 lekë të vjetra për sektorin. Pra, po ashtu ajo që ka qenë kërkesë e gjithë këtij grupimi, pra të agjencive dhe hotelierëve, është likuiditeti. Sektori mori një paket jo të vogël, por $150 milion që mund të merren në trajtën e kredive të buta të mbrojtura nga shteti, që mund të shërbejnë për likuiditetet e nevojshme që ky sektor ka, pasi siç e thash, agjencitë turistike shqiptare janë agjenci të cilat nuk funksionojnë të vetme, por funksionojnë si grupime të cilat kanë marrëdhënie të drejtë për drejta me partnerët huaj dhe ku kostot nuk janë të vogla dhe kjo fal e thashë edhe më parë punës madhe agresivitetit të këtyre kompanive që kanë lidhur marrëveshje të qëndrueshme, të cilat në disa raste janë jo 1 vjeçare, jo 2 vjeçare, por janë edhe disa vjeçare në
afatgjatë. E kuptova. Dhe për të dhënë një përgjigje shkurt po ose jo, a do të kemi ceremoni të çeljes së sezonit turistik në muajin maj, sepse ju e preket deri diku duke shpresuar muajin maj si një mundësi që mund të hapet. A do të kemi ceremoni të hapjes së sezonit turistik, ndoshta për t'ju thënë një fjalë të mirë dhe një lajm të pozitiv qytetarëve që po na ndjekin në këto momente? Tani, vjet në këtë kohë, ceremonit i kishim bërë, kështu që sa më shpejt aq më mirë, kemi ditë kur do të mendojmë se duhet të avojmë mekanizmin e madh të turizmit në punë. Hotelet janë le të themi në përgatitje të tyre të fundit, do të shpresoj shumë edhe tash uroj, lutem që kjo të ndodhi, që kemi një pandemi të kontrolluar, që padyshim se muaji i fundi majit, fillimi i qershorit, edhe mbasi pa ceremonitë mëdha, jenë ditë ku turizmit punoj. Zoti Klosi, unë të falenderoj për këtë komunikim të drejt për drejt, edhe për mesazhet që përcollë për teleshikuesit. Megjithatë, bëhet pyetje drejt për drejt, ceremonia do jetë kur turet charteri parë me turistë huaj. Do të ishte shumë mirë dhe sigurisht do ishte edhe një lajm i mirë edhe për gjithë neve. Unë falenderoj. Faleminderit juve. Ishim me zotin Blendi Klosi, Ministri i Turizmit dhe Mjedisit, me cilin kemi ndarë situatën e turizmit në Shqipëri, ndikimin që ka COVID-19 në këtë sektor, ku zoti Klosi veçoi faktin që është ndoshta një nga sektorët më të prekur nga kjo situatë, sigurisht më të prekur nga ana ekonomike dhe financiare, por do të ndrojmë tematikën, sigurisht gjithmonë brenda situatës COVID-19 do të lidhemi me ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Enkelejd Alibeaj, me cilin do të flasim rreth atyre që opozita e cilëson si tendera gjatë kohës së COVID-19 apo tendera sekret të qeverisë gjatë kësaj kohe. Zoti Alibeaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Andula. Falenderoj që jemi neve sonte. Zoti Alibeaj, në fakt, kisha parashikuar pak më herët për të lidhur me juve, por do të keni kohën tuaj të mjaftueshme. Atëherë, përpara se sa të flasim për tenderat të cilët juve ju kam ndjekur që i denonconi pothuajse çdo ditë nga selia e Partisë Demokratike, do doja një koment të shkurtër në lidhje me vendimin e ndjeshëm të parlamentit për sa i përket vendimit pra për shtyrjen e kohës së fatkeqësisë natyrore. Kujtoj këtu që vetë Partia Demokratike dhe vetë zoti Basha në fillim i kërkonte qeverisë që të shpallë gjendjen e fatkeqësisë. Po, është vërtet. Madje kemi kërkuar ne që sa më shpejt me idenë besojën racionale që duke parë se pandemia kishte filluar të shpërndante metastazat e saj nga Kina e kishte arritur deri në Itali, koha ishte vërtet flori, në kuptimin që ishte vlera më e madhe. Kemi parasysh atë fjalën i njoftuari, i shpëtuari. E me gjithë thirrjet tona të asaj kohe, ndodhi që Rama jo vetëm që nuk e mori parasysh, jo vetëm që u tallë në opozitën, siç bën zakonisht në këtë rast, por e shtyu shumë kohë vendosin e gjendjes së fatkeqësisë dhe marrjen e masave, humbi kohën dhe pasojat janë këto që janë. Në fakt, çfarë u bë dje? Dje u bë që u shty gjendja e fatkeqësisë edhe 2 muaj tjera, për cilët personalisht unë jam kundër, për të qenë saktë. Këtu nuk ka një kontradikt midis asaj çfarë ne kërkuam dhe kësaj çfarë jemi duke thënë sot. Shumë e thjeshtë. Përse? Sepse kur ne kemi kërkuar në atë kohë, ligji në fakt e kërkon, jo ne, për vendosjen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, 2 gjëra janë ato që ndodhin paralelisht. E para është kufizimi i disa drejtave të njerëzve. Nuk shkon punë. Këtu dua të ta lidh qëndrimin e opozitës, zoti Alibeaj. Apo cënohen liri dhe drejtat e qytetarëve me vendimet të një pas njëshme të qeverisë, duke ndryshuar her pas here edhe vendimet për kufizim të lëvizjes. Pyetjes sa t'ja përgjigjen në pyetjes parë sepse është më e rëndësishme, jo dhe kjo është e rëndësishme. Pra njëra gjë është kufizimi i të drejtave të njerëzve. Nuk dalin punë. Njerëzit nuk dalin punë, nuk fitojnë dot paratë e tyre për të ngrënë, kaq e thjeshtë. Dhe nga ana tjetër që është e detyrueshme, është paralele me të parën, pra me kufizimin e parë, është që qeveria të gjitha këto humbje që pësojnë njerëzit, paratë që nuk i sigurojnë dot, do duhet t'ia jap qeveria. Fare thjesht, ato paratë të cilët njerëzit i kanë dhënë gjatë gjithë kohës në shtetit, me taksa, me tatime. Prandaj merren taksa. Detyrime që i shlyen për çdo muaj.
Për çdo muaj, për shumë e shumë vite sa shteti është në këmbë. Dhe këto para i jepen pikërisht për këtë ditën e zezë që fatkeqësisht erdhi dhe ra dhe në Shqipëri. Pra të dyja këto gjëra do duhet të ecin paralelisht. Kufizohen të drejtat, të kompenson shteti, e ka me detyrim ligjor. Çfarë ka ndodhur në këtë një muaj e gjysmë nga momenti që me vonesë e vendosi gjendjen e fatkeqësisë Rama? Kufizoi të liritë e drejtat, madje ka çuar dhe në ekstrem. Madje ka bërë dhe pa ligj. Ka ndryshuar dhe kodin penal, zoti Alibeaj. Sigurisht, ndryshon në kodin penal. Ka hequr dorë nga Konventi Evropian e Drejtave të Njerëzit, një gjë e pamendueshme. Kufizimet ekstreme jo racionale, që është gjëja e parë. Dhe nga ana tjetër, çfarë kompensimi ka bërë shteti ndaj njerëzve? Bukën e përditshme që e mbani mend tenderi i Ministrisë së Brendshme, të Ministrisë së Mbrojtjes, më falni, që e bëri me një kompani e cila nuk ishte pasur kurrë në jetën e vet. Do të futemi tek tenderat që ju i konsideroni tendera sekret gjatë pagën e luftës, e dëgjova tani edhe pak më parë ministrin, paga e luftës, paga e luftës në atë që ishte 26.000 lekë, aq është 26.000 lekë për njerëzit e cila nuk mjafton as për drita, as për ujë, as për qeran e banesës, as për kredit ata që kanë kredi, dhe për më tepër është vetëm në letër, sepse vetëm sot, nga për llogaritë që ka bërë Partia Demokratike, nga gjithë shuma që do duhet të jepi, janë ndarë vetëm 10 milion euro. Do të thotë shumica dërmuese e atyre që qeveria u pretendoi se do të jetë parat, nuk ja ka dhënë. Që do të thotë? Je keni informacion zyrtar apo të paktën po flisni nga dhënat që ju dispononi si Parti Demokratike? Të dhënat që Partia Demokratike i ka marrë me mënyrat e veta, sepse një nga defektet e mëdha është mungesa e transparencës, Anduela. Në gjithë situatë ku ka pllakosur kjo e keqe, ku qeveria nuk bën asgjë për të ndihmuar njerëzit, mungon dhe transparenca, jo do ne të dhënat i kemi gjetur dhe deri më sot janë vetëm 10 milion euro të shpërndarë me një shumë mizerabël prej 26.000 lekësh për paketën e parë, po flas. Nuk del e nuk mjafton për asgjë. Do të paguhet me faza, është thonë, paktën po bëhet për verifikimi i kritereve që kanë secili prej qytetarëve që kanë qenë të punësuar. Kështu thuhet nga ana e qeverisë. Atëherë, dëgjoj nga opozita se si është e vërteta. Kishte një paket parë, relative e vërteta gjithsesi. Me shkresa. Ne sa herë që kemi dalë, kemi thënë, kemi vetëm me shkresa. Dhe këto që po them janë vendimet e qeverisë. Paketa e parë parashikonte mbështetje ndaj të punësuarve në biznesin e vogël, 26.000 lekë. Laj thaj. Do t'jepej që në mars, në fundin marsit, nuk u morë diku nga fillimi i prillit. Dhe të shifrat janë këto që ju dhash. Me 26.000 lekë, një njeri ingrat do duhet paguaj drita, ujë, ilaçe, taksa për pronën. Të gjitha detyrimet mujore që siç i ka paguar dhe më përpara. E ndoni juve se del kjo? Unë them që jo. Ata që na shohin bëjnë llogaritë e tyre. Paketa e dytë, me që po flasim për paketa, ishte për të punësuarit në biznesin e madh dhe ishte $400, por ishte për gjysmën e marsit, për prilin dhe për majin. Bëni llogari përsëri. Ja, kjo është ndihma që qeveria do duhet t'i jepte njerëzve, me paratë e njerëzve, se paratë e njerëzve janë këto. Ndërkohë, të kthehemi te pyetja që më bëret, pse unë sot jam që të mos zgjatet gjendja e fatkeqësisë natyrore për 2 muaj deri në 20 qershor. 23 qershor. 20 e para, sepse ligji nuk e lejon. Ligji për emergjenca civile në nenin 39 të tij thot këtë gjë. Në instancën e parë, pra hapjen e parë të vendosjes së gjendjes së fatkeqësisë e ka qeveria. Për 30 ditësh. Në qoftë se do ta zgjas, mund ta zgjas vetëm një herë dhe me pëlqimin e kuvendit. Pra maksimalisht do shkonte në kuvend është kaluar. Kuvend është kaluar, po jo 30 ditë. Por 60 ditë. Edhe kjo është shkelja e parë ligjore. Po përveç kësaj, ajo çfarë është e rëndësishme, sot as unë, besoj as ju, besoj as një nga shqiptarët, nuk është i qartë për sa dhe se dhe pse do duhet të zgjatet kaq shumë. Sepse nga mëngjesi në darkë, ne dëgjojmë kryeministrin i cili thotë, e kaluam situatën, jemi vendi pararoj,
o sa mirë do t'ishte kështu. O sa mirë do t'ishte kështu. Bravo, një bravo e madhe do t'ishte. Po çfarë rezultone? Ne rezulton që shfaqen nga dita në ditë vatra të reja ku shpërthen koronavirus. Kruj, laç vetëm për 3 ditë u bën 70 veta të infektuar. Do të thotë, e para qeveria, nuk e ka as pak në kontroll gjendjen, e mbani mend çfarë kemi thënë ne sipas udhëzimeve të OBSH-s. Testo. Është vërtet armik i padukshëm ky. Po vetëm nëpërmjet testimit identifikimit ta zbulojmë. Dhe po e zbuluam, atëherë dim fare mirë sa është përhapur, dhe në këtë mënyrë mund të vendosim dhe ca fakte aproksimativ se kur do të mund të hapet. Pra është një vendim jo i lidhshëm sipas jush. Absolutisht jo i lidhshëm dhe jo i logjikshëm, sepse ka një gjë. Njerëzit kur nuk i ndihmon shteti me paratë që ja kanë dhënë shteti, se shteti është administratori i parave të tyre, çfarë do bëjnë? Si do të mbijetojnë? Do duhet të mbijetojnë me punën e tyre. Në këtë lloj dileme të madhe ekzistencialiste jemi në këtë. E kuptova, dua të bëj një pyetje shkurt, siç ta ribëra më lart, apo cënohen liritë dhe drejtat e qytetarëve, sepse unë dua ta fokusoj më shumë këtë intervistë zoti Alibeaj tek tendrat të cilët i keni denoncuar gjatë këtyre ditëve. Shumë shkurt, apo cënohen liritë dhe të drejtat e qytetarëve gjatë kësaj kohe, ju referuat dhe konventës europiane të drejtave të njerëzit, por duke i ndryshuar vendimet, këtë po dua të dalë të konfirmoj ose të kundërshtosh nga ana juaj për këtë situatë. Është parashikuar në kushtetut, pra legjislacionin shqiptar, që në qoftë se ndodh që vendoset një gjendje fatkeqësisë natyrore, do duhet të merren masa të jashtëzakonshme. Dhe masat e jashtëzakonshme janë pikërisht këto kufizimet e lirive dhe drejtave tona. Në fakt, çfarë ka vendosur qeveria? Qeveria ka vendosur një kufizim total të lirisë së lëvizjes së njerëzve. Nga njëra anë. Dhe nga ana tjetër, ajo çfarë është e rëndësishme, jeta dhe ekonomia e shqiptarëve nuk është duke u mbështetur nga shteti, nga qeveria. Nuk ka liri apo të drejta të tjera më të rëndësishme se sa shëndeti, jeta dhe ekonomia familjare, krahasuar me të gjitha drejtat e tjera. Nga njëra na kufizon të drejtën e lëvizjes, të drejtën e punës në këtë rast, e nga ana tjetër ca të drejta akoma dhe të më të rëndësishme absolutisht na i lënë në mëshirë të fatit, në mëshirë të virusit. Nuk ka lënje më keq në mëshirë të fatit dhe cënim prej shtetit se sa kjo situatë. Nga ana tjetër, gjendja e psikologjike, e psikoza masive që është sot në popull, paniku është. Jo vetëm në Shqipëri, kudo janë të izoluar, du ta pranojmë, po mbase do thoni që atje në vende të tjera janë marrë masa nga qeveritë përkatëse më shumë për të ndihmuar njerëzit. Edhe një herë, duhet kuptojmë këtë gjë. Izolimi është njëra anë e medaljes, njëra. Ana tjetër e medaljes që do duhet të përfaqësohet prej të gjithë angazhimit të qeverisë është kompensimi për izolimin. Am izolon, am lë papun, am lë brënda. Po, dakord, po ta pranoj. Nga ana tjetër, do më lësh pa bukë, do të më lësh të ngordhurie, do të më lësh që ekonomia familjare të shkojnë në zero, do të më lësh që ekonomia e vendit, siç duken gjasat, po shkon gjithmonë e më keq. Po nesër çdo të ndodh, se kjo është pyetja. Po nesër çdo të ndodh. Mirë sot shqiptarët po han atë dhjamin e tyre të vogël nëse e kanë. Po nesër çdo të ndodh. Por sot çfarë po ndodh zoti Alibeaj? Po ta shtroj pyetjen ndryshe. Po sot çfarë po ndodh me tendrat që ju i konsideroni si sekret, sepse e kuptoj që keni një dëshirë për të folur sa më shumë për drejtat dhe liritë e qytetarëve, por besoj edhe ata kanë interes për të kuptuar se çfarë po ndodh me këto tendra të cilët ju i konsideroni si sekret në kohën e Covid-19. Sepse janë të tilla. Sepse janë të tilla, unë e kuptoj që ka vetëm një të drejtë qeveria që në situatë gjendje fatkeqësie natyrore tendrat i bëjë në mënyrë të përshpejtuar. Nuk kemi asnjë lloj problemi me këtë. Vjen në mënyrë të befasishme, pra sa vjen, do duhet që dhe shpejtësia të jetë e tillë. Por ligji nuk lejon kurrësi që tendrat të bëhen sekret dhe të bëhen pagar. Çfarë ndodhi? I keni parë
në dinamik të gjitha denoncimet tona. Nga tenderi i parë, po themi ai për bukën e përditshme shqiptare nga të Ministrisë së Mbrojtjes, i cili nuk ishte sekret, për këtë arsye ne mundëm dhe kushdo tjetër mundi të merrte edhe dokumentacionin dhe pam pikërisht gjëma që kishte ndodhur. I jepet tenderi një kompanie të huaj, e cila s'kishte kurse si asnjë lloj eksperience. 6 ditë më parë kishte bërë vetëm ndryshimin e objektit në qeveria, që do thotë ishte i paracaktuar. Tenderat që pasuan, ato të Ministrisë së Shëndetësisë, u mbyllën, u bën në mënyrë okulte, as se kur shpallen, as se me çfarë çmimi ofrohet, as se çfarë malli sjellin në fakt kompanitë që dalin fituese dhe në fakt jo e patë se si ishte cilësia e maskave. Skaduara dhe shifrat e çmimeve shkojnë nga 2, 3 dhe 4 fish. Me një mekanizëm fare të thjeshtë, ta shpjegoj sepse kjo është për ta kuptuar qytetarët. Këto mallra të këtyre tenderave sekret, çmimin e tyre real e deklarojnë dogan, nëse janë mallra që vinë nga jashtë. Dhe çmimi real i tyre, me atë çmim do duhet ta blejnë shqiptarët. Qeveria i blen edhe me shumicë, që normalisht do të ishte një numër, do të kishte një çmim edhe më të ulët, sepse ti blen shumë. Jo vetëm që çmimi nuk është më i ulët, por çmimi është disa fish. Po ajo qeveri që 1 apo 2 ditë më parë e njeh çmimin në dogan X, kur e blen vetë me shumicë, në mënyrë sekrete blen 2X, 3X, 4X për 4 fishin e tyre. E kupton? Sa është fatura financiare gjithë tyre tenderave që janë kryer në mënyrë sekrete, siç thoni ju? Po ja, e para, domethënë në bazë të dhënave që kemi marrë, sepse situata është totalisht sekrete dhe ne me situash me informacione që nga njerëz me moral brenda administratës na kanë dhënë këto dhëna, po ju them që vetëm për çështjen e tenderin e maskave, shuma e futur në xhep ishte mbi 500.000 euro. Ishte 165.000 e diçka më tepër numri i maskave, çmimi i cilave do duhet të varionte nga 3.000 lekë të vjetra, maksimumi 4.000 lekë të vjetra, siç mund të blihet edhe në tregun e lirë, me pakicë, ndërkohë u bë dhe me 2 fishin e tyre. Bëni llogarinë vetë. Vetëm një tender. Vetëm një tender. Sa tender janë gjithsej? Apo vazhdoni të hulumtoni dhe të kërkoni të tjera iniciativa? Domethënë, shif sa groteske dhe sa për të ardhur keq është situata. Domethënë, një standard që do të ishte transparenca e qeverisë, që për çdo lloj centezm që do duhet të shpenzonte për qytetarët, që qytetarët ta dinin se është paraja e tyre. Do të kuptojmë këtë gjë, janë paratë e shqiptarëve. E kuptoj. Standard që qeveria do duhet ta bënte transparent, që ta dinë shqiptarët, e të pranojnë dhe kufizimet që ajo i vendos. Lufta është bërë e tillë. Ata gjithmonë e tepër i bëjnë transparente, i bëjnë në mënyrë të heshtur, i bëjnë me paracaktim, me shifra maramëndse. Kishte bërë tender sot me Zagjova, Ministri Balluku për mobilimin e zyreve. E kupton se ku çfarë situate jemi? Ndërkohë që po e quajmë lufta jon për të shërbyer paras dhe interesit publik, paras i qytetarëve dhe interesit publik është ta bëjnë transparent. Nuk e dim, dhe në kohën që dhe tani që jemi duke folur, e sigurt që në një nga institucione tani natën janë duke bërë letrat për të shpenzuar paratë e shqiptarëve dhe për të futur në xhep. Është një amendim shumë përtej normale, s'ky në fakt Alibeaj, gjithsesi është diçka që ju e thoni. Okej. Tendera 24 orë është ndodhur. Apo jo, me prova dhe do të shohim nesër dhe pas nesër edhe ato se çfarë kanë gatuar edhe tani që flasim me njëri tjetrin. Okej, mbase sigurisht ju keni më shumë se sa edhe ne informacion se si veprohet me tendrat apo me mënyrën se si po vepron qeveria me tendrat sekret që i konsideroni. Unë pyetjen e kam direkte, zoti Alibeaj, pse mjaftoheni ose pse flisni vetëm nga seria e Partisë Demokratike apo qoftë edhe nga duke dalë përpara Ministrisë së Shëndetësisë apo duke qenë në vendngjarje? Pse nuk i drejtoheni prokurorisë, organit e akuzës, ose kur do t'i drejtoheni për të kërkuar të faktohen këto pretendime që ju i ngrini? Jemi drejtuar Abdullah. Për të gjitha rastet? Nëse nuk e mbaj mend, po kujtoj juve dhe gjithë publikut shqiptar, sepse është gjithmonë mirë të kujtosh publikut shqiptar. A është vënë lëvizje prokuroria atëherë për këto? Nuk e dim se kjo është drama më e madhe që ndodh në këtë vend. Që ka lidhje edhe me pyetjen tuaj për shkak të atyre të drejtave që na janë kufizuar ne nga ana e qeverisë bashkë me ndryshimet e kodit penal. Sot që flasim ne, nuk piptin asgjë as nga prokuroria, as nga spaku, asgjë nuk piptin, as nga gjykatat, që do duhet të ishin në krye detyrës.
Të gjitha këto institucione, sistemi i drejtësisë, paku, prokuria e përgjithshëm, sidomos mbas reformës së re, reformës madhe në drejtësi, sot do duhet ishin më zgjuar se sa kurrë, sepse situata mjegulle që i kërkon ujku, këtu ndodh abuzimi. Ne kemi çuar kallëzimin penal të tenderit të ushqimeve. Do të çojmë edhe kallëzimin penal për 4 tendrat, së paku 4 tendrat e bërë nga Ministria e Shëndetësisë, kemi bërë pyetje qeverisë, kemi bërë pyetje Edi Ramës, që jo vetëm bëj transparencën, e para anulloj çmimet skandaloze herë, që të mos sjellësh dëm, dhe e dyta edhe bëj transparente, sigurisht që do të bëjmë edhe kallëzimin penal siç e kemi bërë në mënyrë sistematike ne. Dakor. Zoti Alibeaj, besoj që paktën unë jam qartësuar në lidhje me qëndrimin e opozitës për sa i përket kësaj çështje. Për këtë pyetje që më bëre. Dhe shpresoj edhe qytetarët. As ju ka bërë çudi fakti që si ministrja Gjashka dhe ministrja Manastirliu mbas denoncimeve që Partia Demokratike bëri, nuk thanë asgjë për transparencë, nuk thanë asgjë për çmimin, nuk thanë asgjë se pse kishin shkelur ligjin, por thanë një gjë. Të hetohen çështjet, drejtësia të hetoj, çdo të thotë kjo. Kjo do të thotë që kjo drejtësi që nuk po heton, e kanë thjesht dhe vetëm në sqetull. E duke pasur në sqetull, kjo është fatkeqësia më e madhe. Unë e di, jam i bindur, s'ndryshon asgjë nga para pandemisë, gjatë pandemisë dhe pas pandemisë, lidhur me opinionin tonë mbi sistemin e drejtësisë. Po kjo që po bëjmë ne, denoncimet që do të çojmë, dokumentat që do të çojmë, kërkesën që do të bëjmë prokurorisë, të dalë nga letargjia e pandemisë, është thjesht vetëm po i testojmë. E kanë për detyrë morale, ligjore, kushtetuese ndaj publikut, ne po i testojmë. Nuk do t'jetë ky fundi i vendit, pas pak kohe, me shpresë Zotit, sepse këtu kemi ngelur, e dëgjuat edhe Ministrin Klosi që e kishte ngritur syt nga qielli, sepse nga qeveria zero mundësi ka për të dhënë. Zoti Alibeaj, sigurisht po çesë do t'ju kisha në studio, do të kishim folur edhe më gjatë, ndoshta, por sigurisht që është i përcaktuar minutazhi. Jo se unë dua t'ju ndërpres fjalën juve, por sepse kështu e kam organizuar dhe me të tjerë panelistë pas jush. Unë dua t'ju bëj 2 pyetje të shkurt, por do të jenë pyetje politike, sepse tek vjen e fundit ju keni qenë ministri i drejtësisë në kohën e Partisë Demokratike, jeni politikan me eksperiencë të gjatë në politikën shqiptare. Unë do të bëj 2 pyetje shumë shkurt, lutem vetëm përgjigje për opinionin publik. Atëherë, a keni qenë ju në protestën e 2 marsit të thirrur nga presidenti për kushtetutën, për të mbrojtur kushtetutën, dhe si e shihni marrëdhënien që ka, ose të paktën qëndrimet që kanë mes presidentit dhe kryeministrit të Shqipërisë gjatë ditëve të fundit, e veçanërisht në ndryshimet që u bën në kodin penal, ku duket sikur marrëdhënia është krejtësisht e relaksuar. A është sërish kushtetuta e rrezikuar, zoti Alibeaj? Kam qenë në protestën e 2 marsit, me distancë sociale, sepse të paktën vetëm për instinkt njerëzor u vendos që të ishte e tillë. Lidhur me atë çfarë më thuat, po ta jap përgjigjen drejt për drejt siç unë di të them. Nuk jam as pak dakord me përmbërjen dhe përmbajtjen e ndryshimeve të kodit penal. 1. Për cilësinë shumë të dobët të shkrimit të dispozitave ligjore. 2. Janë 3 dispozita, nëse besoj ju e dini, janë 2 dispozita që kanë lidhje me çështjen e pandemisë. Pra jam në aspektin e teknikës legislative zero dakord. Jam kundër edhe mënyrës se si u zhvillua dhe u miratuan këto ndryshime në kodin penal, edhe mbi të gjitha jam kundër dhe për një gjë. Jo, a jeni kundër, ose si e shihni marrëdhënien mes këtyre 2 institucioneve, zoti Alibeaj? Nuk më intereson fare se si është marrëdhënia mes 2 institucioneve, unë di të them për produktin. Unë nuk kam kurrë dakord që nga një qeveri e Edi Ramës, një qeveri që deri dje nuk ja botonte dekretet presidentit Republikës, një qeveri që do të shkarkoj pa të drejtë presidentin e Republikës, sot të jetë bërë kaq e urtë sa të mund të kërkoj edhe, po themi, edhe një lloj bashkëpunimi. A mos është bërë aq i urtë presidenti? Nuk më intereson të them këtë gjë. Unë mund të them, unë mund ta justifikoj dhe presidenti po të duash. Jo, nuk kam për justifikim, është thjesht këndvështrimin tuaj. Këndvështrimi im, pra. Besoj këndvështrimin im, jo personal, po i Partisë Demokratike. Çfarë do të ndodhte nëse presidenti nuk do t'i dekretonte, po themi. Do të ngrihej tavla balla me Ulsimanjën, do ta shanin edhe një herë, do të ngrinin edhe një herë një shkak tjetër për
shkarkimin nga detyrat e Presidentit të Republikës, mbas disa ditëve dekretin për mosshpalljen e këtyre dispozitave do ta kalonin parlament, atë palo parlament, fakt, dhe këto dispozita do të futeshin në fuqi. E kuptoj edhe këtë situatë në cilën është ndodhur Presidenti i Republikës. Dakor, e kuptova. Këtu në këtë mes, ajo që është e rëndësishme për të kuptuar dhe që është besoj unë kushdo do duhet ta refuzojë është, po si mundet kjo qeveri në situatën më të keqe të shqiptarëve ku nuk gjen asnjë para për t'i mbështetur, për t'i qetësuar shpirtërisht, përmend vetëm fjalën burg në çdo rast. E kupton? Kjo është nuk është e era parë sepse këtë terminologji të kryeministrit e keni denoncuar që prej 2013-s. E fundit fare sepse jemi në 30 sekondat e fundit. A do ketë hapa të tjerë konkret opozita pasi dje u mblodhe dhe tryeza e latëve? Çfarë do të ndërmerret në ditën e vijim? Kemi një kohë shumë shpejt kemi edhe mbledhje dhe takime të strukturave të Partisë Demokratike, para ka qenë ajo që është bërë me aleatët, ku do të vendoset edhe plani ynë. Gjithmonë pa hequr nga fokusi ynë jetën, shëndetin, ekonominë e shqiptarëve, gjithçka, këtë u them me siguri unë. Pa u bërë mbledhjet e Partisë Demokratike të strukturave të larta. Çdo akt, çdo veprim, aksioni opozitar do të synojë pikërisht këto tre gjëra. Jetën, shëndetin, ekonominë e shqiptarëve. Sigurisht edhe një të katërt, demokracinë. Shpresoj që ti përmbushni këto misione që i keni vënë vetës si opozitë dhe me sa duket është hequr dorë tashmë nga koncepti i zgjedhjeve të parakohshme edhe për shkak të gjendjes së virusit në Shqipëri dhe me sa duket zgjedhjet do të jenë vetëm vitin tjetër, zoti Alibeaj. Faleminderit. Ende jo. Faleminderit. Faleminderit. Ishim me Enkelejd Alibeaj, ish deputet i Partisë Demokratike, ish ministër i drejtësisë në kohën e Partisë Demokratike. Kemi ndarë opinion me zotin Alibeaj, opinionin e Partisë Demokratike në lidhje me situatën që po kalon vendi, por duke i referuar në mënyrë të veçantë vendimit të ndjeshëm të Parlamentit për shtyrjen e kohës fatkeqësisë natyrore, ku zoti Alibeaj e konsideroi si një shkelje të ligjit për gjendjen e emergjencës në Shqipëri, por edhe situatën me tendrat sekret, ku sipas Alibeaj, në një nga fjalitë e tij unë veçoj faktin që deklaroi që edhe në këto momente mund të jenë duke u kryer veprime që kanë të bëjnë me tendera, paktën sipas zotit Alibeaj në institucionet shqiptare dhe që sipas tij janë krejtësisht sekrete dhe pa transparente. Shkojmë në publicitet për të rikthyer sërish në studio. Rikthehemi sërish në studio, flasim për pandeminë COVID-19, një virus që ka izoluar gjithë botën dhe sigurisht që ka vënë përballë vështirësive edhe qeveritë më të konsoliduara apo më të fuqishmet me ekonomikisht. Por duket se në këto kohë të vështira edhe ekspertët kanë thënë fjalën e tyre. Kemi patur një vëmendje të shtuar, të jashtëzakonshme në fakt gjatë gjithë kësaj kohe me mjek apo me personalitetet të cilët kanë lidhje me shpjegimin e situatës së COVID-19 nga ana shëndetësore, por edhe nga ana financiare, duke patur vazhdimisht lidhje me ekonomistë apo me ekspertë ekonomistë. Dhe është pikërisht njëri prej tyre, një nga ekspertët që bashkë me 18 kolegë të tjerë, pra 17 kolegë të tjerë, 18 ekspertë të fushave të ndryshme, të ekonomisë, të mjekësisë, të turizmit, të sipërmarrjes, të gjithë sektorët që janë të prekshëm dhe të ndjeshëm ndaj COVID-19, pra ndaj përhapjes së virusit COVID-19, për të menaxhuar sa më lehtëshëm këtë situatë krize, nëse siç e konsiderojnë dhe ekspertët, do të lidhemi me Florian Salajn, që është profesor doktor, ekspert ekonomik dhe financiar. Mirëmbrëma zoti Salaj, faleminderit që jeni me neve sonte. Mirëmbrëma, faleminderit juve për ftesën. Zoti Salaj, unë kam dy pyetje të drejtë për drejta për juve për të dhënë kohën e mjaftueshme për të shpjeguar se çfarë keni propozuar ju institucioneve, sepse në bazë të një shkresë që unë kam lexuar dhe që jeni drejtuar institucioneve, çfarë keni propozuar për të mos rënë në krizë dhe për të tejkaluar sa më lehtë të situatë? Atëherë, dua të korrigjoj pakës, jo për mos rënë në krizë, por për të dalë nga kriza, sepse tashmë nuk ka më diskutim që vendi është në krizë. Nuk ka rëndësi për fajt të kujt, nuk është për fajt asnjërit, është për fajt këtij virusi i cili po krijon kaq shumë probleme dhe ka futur vendin në këtë krizë të thellë.
Ne I kemi dërguar institucioneve një dokument me 27 propozime të përgatitur, siç thatë edhe ju, prej 18 ekspertëve të fushave të ndryshme. Dhe kjo ka arsyeja pse ka një larmi të tillë profesionesh të cilët kanë kontribuar për këtë dokument është sepse jemi menduar të jemi sa më shumë gjithëpërfshirës, me profilet e ndryshme. Ne mendojmë që në këtë krizë në cilën ndodhemi dhe për ngritjen e mëpasme ekonomike që do duhet të vijë, mendojmë që duhet që të gjithë bashkë të bashkëpunojmë dhe kjo duhet të jetë leitmotivi. Ndaj, u mblodhëm të gjithë bashkë dhe me kënaqësi dhe jam krenar që jam pjesë e atij grupi punë. Ne arritëm të propozojmë një dokument propozimet e të cilit janë ndarë në 2 faza. Në fazën e parë që është ajo emergjentja dhe në fazën e dytë që përfshin masa më afatgjata dhe strukturore. Propozime që ju keni bërë, zoti Salaj, në çfarë çështjes, në çfarë pikash ose çfarë propozime që keni bërë ju qeverisë dhe pse u detyrua ta bënit këtë gjë? Mendoni që qeveria nuk po I kryen mirë detyrat e saj në këtë rast? Ne mendojmë, mbase ne informacioni jonë është më I pakët, por kemi vënë re që ka pasur një qasje reaguese dhe jo planifikuese. Ndaj dhe ne kemi menduar që duke dorëzuar një dokument I cili konsideron si fazën emergjente dhe fazën e të ardhmes, të japim një dorë me ekspertizën tonë. Baza e dokumentit është ndërtuar dhe qasja kryesore ka qenë që ekonomia duhet të mbrohet me çdo kusht. Biznesi dhe konsumatorët duhet të mbështeten me qëllim mbijetesën për të krijuar bazën, jo vetëm të mbijetesës edhe për një ringritje të mëvonshme. Ndaj, masat kryesore imediate janë të fokusuara në sigurimin e likuiditetit, ndërsa ato pakës më afatgjata në strukturore dhe në nxitjen e mekanizmave dhe të tregjeve për të siguruar fonde afatgjata dhe jo vetëm këtë, por edhe ndryshime strukturore të cilat konsistojnë në eliminimin e ineficiencave të tregut ose të funksionimit të tregut që ne kemi vënë re jo vetëm aktualisht, por për gjatë këtyre 30 viteve. Ne mendojmë që kemi nevojë për një tabula rasa nga e cila të fillojmë pa ineficiencat aktuale. Mendojmë që do të ishte... Zoti Sale, atëherë meqense ju thoni që duhet ishin marrë masat, pse nuk I bët këto propozime që në krye të herës, që në momentin që u shpall pandemia, u shpall gjendja e emergjencës, e fatkeqësisë natyrore, dhe ndoshta ti kishit bërë këto propozime në kohën e dur, pyetja ime ka të bëjë me faktin, a jeni disi të vonuar me propozimet që ju bëni? Sepse mund t'i ketë ndërmarrë qeveria këto hapa dhe janë hap pas hapi që mund të implementohen në mënyrë konkrete. Nëse janë ndërmarrë, ne do të ishim shumë të kënaqur. Fakti që ne jemi duke ndërmarrë këtë nismë dhe kemi ndërmarrë së fundmi, është sepse mendojmë që pandemia ka për të zgjatur dhe synimi jon kryesor dhe mendojmë dhe në masat që kemi propozuar që diçka më shumë do duhet të bëjë edhe në masat ato të shkurtra. Po të lexoni, aty ka propozime të cilat janë të ngjashme, por ka një shtesë të dhënë prej nesh. Mund të marr rastin e qirave, rastin e turizmit, rastin e vlerësimit shëndetësor. Biles me kënaqësi mund të them që Instituti Shëndetit Publik, njërën prej masave të cilën e kemi pasur, atë të vlerësimit të riskut shëndetësor, e ka miratuar tashmë dhe për këtë ndjej një kënaqësi të veçantë. Ndaj nuk mendoj që jemi vonë, nuk mendoj që ka gjithmonë nevojë për kontribute. E rëndësishme është që mos të kërkojmë fajtorët e krizës ku ndodhemi për shkak se jemi pas 2 fatkeqësive natyrore, por të identifikohen aktorët të cilët të kenë idera për shkak se kjo krizë do të zgjasë. Do të zgjasë edhe do të kërkojmë ndryshim. A mund të ishte menaxhuar ndryshe më mirë? A mund të ishte menaxhuar më mirë kjo situatë? Qoftë ju referuat sigurisht dhe situatës së tërmetit ku tronditi Shqipërinë dhe
kemi patur dhe jetë humbura njerëzish, por edhe kjo pandemi që deri diku e gjynjëzoi jo vetëm ekonominë e Shqipërisë, por edhe shqiptarët i ka sjellë në një gjendje jo dhe të mirë, nga ana edhe psikologjike, edhe financiare, dhe gjitha fenomenet e tjera që mund të konsiderojnë një situatë vështirë. Një element që besoj do të kishte dashur duhet të ishte bërë pakës më shumë kujdes, është qasja ndaj biznesit. Perceptimi në publik është sikur biznesi është ai që po përfiton, është ai që në këtë krizë nuk do të marri përgjegjësitë. Ndërkohë që biznesi është ai i cili është dëmtuar në këtë rast pa fajin e tij për shkak të virusit, sepse nuk se biznesi po ndodhet në vështirësi për probleme me menaxhimin ose me aftësi manageriale, po ndodhet për vështirësi për shkak të një fatkeqësie, pikërisht për shkak të një fatkeqësie natyrore. Dhe diçka tjetër ka të bëjë me base me perceptim, me mos përthithjen nga ana e publikut, ose të paktën prej nesh, e një plani masash në afatgjatë. Dhe kjo është ose të një plani strategjik për të ardhmen. Kjo ne mendojmë që është shumë e rëndësishme, duke qenë se në këtë situatë që ndodhemi, të gjitha bizneset, individët dhe të gjitha operatorët në treg duhet të kenë mundësi të krijojnë një projekcion për të ardhmen. Pra, të ketë në çfarëdo lloj mënyre duhet të tentohet të ulet pasiguria e operatorëve në treg. Kjo është fundamentale. Dhe vetë për interesin besoj dhe interesin e qeverisë, e cila ka dalë në treg dhe ka nevojë për financime, një qasje e tillë do të bënte të mundur një ulje të perceptimit të riskut prej operatorëve investitorë në këtë rast, dhe do të kishte më pak kosto edhe vetë për qeverinë janë sjellje e tillë. Okej, e kuptoj, dhe pyetja ime e fundit për ju, zoti Sala, ka të bëjë me faktin që ju i keni bërë këto propozime dhe sipas të cilave parashikoni që të dilet nga kriza, jo siç e thashun të mos biem në krizë. Atëherë, kur mendoni ju, nëse implementohen hap pas hapi, ose është një plan strategjik afatgjatë, siç e tha dhe ju, kur mendoni që ne si vend do të dalim nga kjo krizë? Atëherë, kjo varet edhe nga koha në të cilën virusi do të jetë prezent, dhe mendohet edhe sipas lajmeve që ne dëgjojmë edhe kohëve të fundit që ky do të zgjasë rreth 2 vite. Pra, kushtëzimi do të jetë 2 vite dhe është kushtëzim tepër i rëndësishëm, të paktën për përballimin e krizës. Ringritja do të jetë në mendimin ton rreth nga viti 2 në vazhdim. Kjo për shkak se me përballimin e krizës do të rikonfigurohet gjithë ekonomia. Pra ringritja do të fillojë nga viti tjetër, po thoni? Kjo është një hamendje, një hamendësim, sepse nuk mund të ketë ringritje siç ne parashikojmë në momentin që po presupozojmë që masat që ne kemi propozuar, ato të implementohen. Dhe ndaj është një hamendësim. Por duhet të mendoni që do të kemi kërkohet ndryshim me patjetër, për shkak se biznesi, vetë prodhimi, mënyra e të bërit biznes, mënyra e të dhënit shërbime, mënyra e transaksioneve ka për të ndryshuar totalisht. Dhe kjo ka nevojë për qasje të reja, mënyra të reja të raportimit dhe të bërit biznes. Masat që ne kemi propozuar si masa afatgjata, mendoj që duhet të themi pakës më fjalë për shkak se i mendojmë tepër të rëndësishme, lidhen, mendojmë, me gjetjen e financimeve, dhe kjo është një nga pyetjet kyçe, sepse mund të propozojnë shumë... Si do gjenden financimet, Sala, kur gjithë bota është në të njëjtën situatë në fakt? Gjithë bota është në të njëjtën situatë, po financime, në qoftë se ju ndiqni lajmet, vini re që të gjitha vendet që mos shkojmë shumë larg, po dhe vendet përreth nesh kanë arritur të sigurojnë financime dhe të vënë në dispozicion të krizës nga 5 deri në 10% të prodhimit të brendshëm të tyre. Pra, kanë arritur të gjejnë këto financime. Financimet mund t'i gjesh në formën e obligacioneve që ne futen tregën obligacionar, pra transferimit të depozitave që ekzistojnë në një masë shumë të konsiderueshme në tregun bankar të sotëm.
kemi një teprizë depozitash, këto mund të transferohen nëpërmjet futjes në tregun obligacionar të qeverisë, nëpërmjet krijimit një banke të investimeve dhe nëpërmjet një amnistie të plot. Jo një amnistie të plot që të përfshijë të gjithë burimin e parë së pa deklaruar me kompensimin e eksternaliteteve negative që vijnë nga aplikimi i amnistisë. Okej, kuptova. Ju kuptova, zoti Salaj, sigurisht që të donit shumë kohë sepse keni një dokument të plot dhe që janë propozime konkrete. Shpresoj që qeveria ti dëgjoj ose ti marrë në konsiderat në pjesën më të mirë të tyre për të patur një plan strategjik të mirëfillt për dalur nga kriza. Unë falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Falenderoj dhe unë juve, do të kisha dëshiruar më shumë kohë për shkak se është shumë kohë e pakët në dispozicion për të shpjeguar të gjithë. Prandaj ju thash, ishte pamundur që të shpjegosh gjithë këtë dokument të detajuar që ju i keni paraqitur qeverisë, por shpresoj që ata që janë ekspert pranë institucioneve ti dëgjojnë dhe ti ndjekin me vëmendje, ndoshta mund të ketë shumë gjëra aty që mund të merren në konsiderat. Unë falenderoj. Faleminderit juve, natën e mirë. Të ndëruar të shikues, ishim me Florian Salaj, është ekspert ekonomik dhe financiar, profesor doktor, me cilin kemi ndarë një këndvështrim ndryshe të cilët ku ekspertet i kanë ofruar qeverisë si një mënyrë për të dalë nga kriza ku është përfshirë vendi për shkak të Covid-19. Do të shkojmë në një tjetër problematik, janë studentët. Studentët i kemi mësuar të shohim përpara më shumë se një viti e gjysmë në protesta masive, ku bën edhe ndryshimet mëdha në kabinetin qeveritar, u urzua po thuaj se gjysma e qeverisë u ndryshua nga ana e kryeministit pas protestave të opozitës, por sërish studentët janë si gjithë shqiptarët janë në kohën e Covid-19, kanë pretendime, kërkesa, por edhe pakënaqësitë e tyre. Do të lidhem me Gerard Konmini, që është një student i inxhinierisë nga Unioni i Këshillave Studentor. Gerard, mirëmbrëma. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën dhe mundësinë që na jepni për të shpalosur dhe tek televizioni juaj problematikat që studentët po hasin në këtë kohë pandemie. Gerard, jemi mësuar që studentët të bëjnë ndryshime të mëdha, por kjo është koha e Covid-19 dhe kërkesat zbesoj që mund të jenë maksimaliste edhe për shkak të kushteve që po kalon jo vetëm Shqipëria, por mbar globi. Unë do të adresoj dy pyetje në fakt për të qartësuar atë që ju keni ngritur si shqetësim dhe si problematik dhe jeni adresuar dhe institucioneve shqiptare. Do t'i referohem një situate, izolimi në gjithë Shqipërinë u shpall pas përfundimit të sezonit të provimeve të para, pra sezoni i parë i provimeve dhe më pas studentët do duheshin të shkonin në universitete, në auditore për të vijuar mësimin normalisht. Kjo pyetje ime nuk ka lidhje në fakt me kërkesat që ju keni bërë, por një koment shkurtër do doja të kisha nga ju si po shkon mësimi online që po organizohet dhe që është tashmë prej më shumë se një muaj. Mësimi online është një praktikë që nuk është përdorur më përpara në Shqipëri dhe jemi gjetur të papërgatitur për këtë situatë dhe Unioni i Këshillave Studentor para disa ditësh ka bërë një pyetësor në lidhje me mësimin online, por dhe me lidhje me problematikat që po hasin studentët gjatë kësaj kohe. Nga mbi 2000 studentë janë përgjigjur këtij. Ju vetë personalisht, merrem personalisht eksperiencën tuaj. Si ju duket, a ju duket funksional mësimi online? Kjo është pyetje shumë e thjeshtë, sepse në njëjtat kushte janë edhe qindra dhe mijëra studentë të tjerë. Mësimi online është një vendim i drejtë për këto kushte, sepse problematikat që unë mund të kem nuk mund të përfaqësojnë gjithë studentët. Për këtë arsye është bërë dhe pyetësori nga Unioni i Këshillave Studentor për të marrë shumë zëra studentësh dhe për ta bërë sa më reale problematikën dhe për ta përgjithësuar për gjithë studentët. Vendimi është i drejtë, ka problematika të shumta sepse shumë nga studentët e ndjekin mësimin online nëpërmjet telefonit, që nuk është shumë i përshtatshëm për këtë situatë, por gjithashtu ka vështirësi të mëdha në akses për në internet, sidomos në për zonat e thella në Shqipëri, por dhe në për zonat rurale. Ka një vështirësi tjetër të cilët, sepse në shumë familje ka më shumë se sa një fëmijë që është student dhe ndjek mësimin online, por kushtet teknologjike janë të kufizuara, sepse në një familje, në një rast real, një familje në një fshat të Elbasanit janë 3 studentë të cilët janë studentë në të njëjtin fakultet, në fakultetin e inxhinierisë ndërtimit, dhe ata kanë vetëm një kompjuter në shtëpinë e tyre, pra vështirësia për ata
vështirësia që ata të ndjekin çdo orë të mësimit online është e madhe. E kuptoj. Dhe duke qenë se po flasim për studentët që janë në zona rurale apo në qytetet ndryshme të Shqipërisë, ku sigurisht aksesi i internetit nuk është në nivelin maksimal, unë do t'i referohem shkresës tuaj, shkresës Unionit Studentëve, studentor për Ministrinë e Arsimit dhe institucionet e arsimit lartë, ku i kërkoni të merren masa për dy çështje, për tarifat e paguara nga ana studentëve në universitete, dhe do ma shpjegoni përse kërkoni një vëmendje të shtuar për këtë çështje, si dhe për konviktet ku tashmë studentët nuk janë më në për konvikte, sepse janë kthyer në për shtëpitë e tyre. Duke qenë sepse mbyllje izolimi që në Shqipëri ndodhi direkt pas përfundimit të sezonit të dimrit, studentët nuk po e frekuentojnë fizikisht universitetin, auditoret në për universitete, si dhe nuk po jetojnë në për konviktet të qytetit studentit, të inxhinierës ndërtimit apo tek fakulteti i mjekësisë. Për këtë arsye ne kërkojmë përgjysmim të kësaj tarife, duke qenë sepse tarifa paguhet e plot, paguhet për një vit, duke qenë se viti 2 nuk është bërë, për këtë arsye ne kërkojmë përgjysmim të tarife. Përgjysmimi i tarifës ne po bëjmë një analizë. Pse kërkojmë të përgjysmim tarife? Gerard, më lejo të bëj një pyetje. Mos e keni të nxituar disi kërkesën, sepse mund t'i riktheheni studimeve, ndoshta në maj. Këtë fundjavë di që qeveria do të ketë një vendimarrje edhe për sistemin arsimor, qoftë edhe atë bazë apo dhe universitetet. Qeveria duhet kishte menduar më përpara për studentët, sepse nuk është, sepse deri tani asnjë reagim nuk kemi patur as nga qeveria as nga Ministria e Arsimit. Gjithmonë problematikat tona kanë qelluar në vesh të shurdhur, nuk kemi marrë dhe ne nuk e dim se kur do rikthehemi në auditore, sepse kanë kaluar disa muaj që neve nuk jemi në ato auditore dhe për këto muaj nuk është e logjikshme dhe nuk është e drejtë që ne të paguajmë për një shërbim që ne nuk e kemi marrë, ne nuk kemi kundër. Gerard, se më duhet të bëj oponencën tuaj për të kuptuar dhe publiku. Ju vërtet nuk keni qenë në auditore, por ju jeni duke bërë mësimin online. Pra, pedagogët e japin këtë lëndë mësimore për cilën paguhen dhe që sigurisht është një sistem arsimor që në bazë pagave dhe në bazë taksave që paguajnë studentët mbahen dhe universitetet. Sigurisht, ne jemi shumë falenderues gjithë pedagogëve dhe gjithë mësuesve të cilët dhe në këto kohë pandemie po bëjnë maksimumin për na dhënë neve dijet e nevojshme dhe ne nuk jemi kundër që pedagogët të mos paguhen në këtë kohë pandemie, sepse detyrën ata janë duke e bërë dhe ne prandaj kemi drejtuar Ministrisë së Arsimit dhe jemi gati që dhe ne të bashkëbisedojmë me Ministrinë e Arsimit, sepse ne kemi menduar që është e drejtë të përgjysmohet, duke qenë sepse rrogat e pedagogëve të mulohen nga qeveria, qoftë edhe ndonjë nga paketat ekonomike që qeveria paraqet, por ne jemi gati të ulemi në bashkëbisedim me Ministrinë e Arsimit dhe të vendosim një përqindje sa është e paguar, sepse nuk është e logjikshme dhe nuk është e drejtë që studentët të paguajnë tarifën e plot për semestrin e dytë, kur për një kohë të caktuar që ne nuk e dim kur do rikthehemi në auditore, të paguhet kjo tarifë e plot. Keni një tjetër çështje që ngrini në shkresën që ju keni adresuar Ministrisë së Arsimit, po i referohem konkretisht, kërkoni përgjysmimin e detyrimeve të strehimit për studentët të cilët jetojnë në konvikte. Pra, studentët nuk janë në konvikte, në fillim të vitit akademik bëjnë pagesën vjetore, paktën nga eksperienca e di edhe unë këtë, dhe më pas gjithë viti është në shkollë, në universitet, por qëndrimi në konvikt. Atëherë, mund të pritej që ndoshta të rifilloj në muajin maj universiteti, pra është disi e shpejtuar si kërkesë kjo nga ana juaj? Këto kërkesa nuk janë as pak të shpejtuara, sepse ne nuk e dim kur do rikthehemi, pra ne nuk e dim, nuk kemi një afat të caktuar që të thënë që shkoj pas një javë apo pas një muaji ne do rikthehemi në auditore, ne do rikthehemi në konviktet tona. Dhe këtë kërkesën për konvikte ne unë po e drejtoj edhe tani publikisht Bashkisë së Tiranës që sa më parë. Do kemi komunikim pas pak dhe të ftoj ta ndjekësh drejtoreshën e qytetit studenti edhe argumentet që do të ofrojë bashkia, por unë dua të di pretendimin tuaj, kjo është çështja. Pretendimi ynë është sepse çdo tarif që paguhet për shkak të një kosto të cilën kanë studentët për që jetojnë nëpër konvikte apo nëpër auditorët e shkollës. Dhe përderisa neve nuk po jetojmë
studentët nuk po jetojnë për konvikte, pra dhe kushtet dhe kostot janë minimal, pra ne paguajmë as ujë, nuk paguhet as drita, nuk ka as mirëmbajtje. Për këtë arsye nuk është e logjikshme dhe nuk është e drejtë që këto lekë të paguhen. Dakor, thirrja e fundit që keni, sepse kaq besoj u sqarua dhe për opinionin publik edhe për veten edhe do të ftoj të ndjekësh edhe më pas drejtoreshën e konvikteve në qytetin Studenti. Thirrja e fundit që Unioni i Këshillit Studentor ka për Ministrinë e Arsimit, por dhe për gjithë qeverinë, është që sa më parë të marrë në konsiderat shqetësimet dhe problematikat që kanë studentët në këtë kohë, sepse familjet e studentëve janë më të prekurat në këtë periudhë kohe, sepse shumë studentët të cilët punonin në kohë kufizuara part-time, sot nuk e marrin as pagën e luftës dhe këto kërkesa që ne kemi nuk janë se do ta zgjidhin problematikën ekonomike të familjeve të studentëve, por ta lehtësojmë sadopak atë. Kjo është thirrja ime dhe shpresoj që sa më parë ta kemi një zgjidhje nga Ministria e Arsimit, sepse janë problematika shumë shqetësuese. Paktën mua në fundjavë më kanë konfirmuar që do të ketë vendimarrje edhe për sistemin arsimor, shpresoj që kërkesat tuaj të dëgjohen dhe të merren në konsiderat. Të falenderoj Gerard. Shpresoj që kërkesat tona të merren në konsiderat dhe të merren sa më reale dhe jo në një formë tallse apo ironike. Okej, të falenderoj, shpresoj që të ftoj të ndjekësh ndërkohë zonjën Anila Shehu që është direkt pas jush në komunikim të drejtë për drejtë. Okej. Ishim pra me Gerard Kominin nga Unioni i Këshillave Studentor. Studentët edhe në kohën e Covid-19 kanë ngritur shqetësimet e tyre në lidhje me situatën që po kalon vendi, i referohen taksës, tarifave që kanë paguar për vitin akademik, por edhe pagesës së kryer për qëndrimin për konvikte, një pagesë që është kryer në fillim të vitit akademik dhe që sipas studentëve dhe sipas sigurisht fakteve, ata nuk janë më tashmë në konvikte dhe e kanë paguar këtë taksë. Do të lidhem me Anila Shehun, që është drejtore e konvikteve në qytetin Studenti për të parë një tjetër këndvështrim të kësaj situate. Zonja Shehu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, përshëndetje. Të përshëndes, nuk e di nëse ndoqe përfaqësuesin e studentëve në kërkesat dhe në pretendimet që ka adresuar Ministrisë së Arsimit dhe Bashkisë së Tiranës, por duke qenë se po flas me ju për situatën e konvikteve, atëherë nuk e di nëse keni një koment në lidhje me këto pretendime të ngritura nga studentët. Atëherë, ne që në momentin që u vendos izolimi dhe studentët kanë filluar të zhvendosen dhe të largohen nga dhomat ku ishin të akomoduar, nga data 9 mars e në vazhdim, sepse jo të gjithë u larguan në data 9 mars, menduam se çfarë do të ndodhi deri në momentin e rihapjes së universiteteve, se sigurisht nuk do të ishte një kohë e shkurtër, nuk do të ishte me ditë, po ajo mund të zgjatej edhe një javë. Për të mos ta kthyer në shqetësim të gjithë këtë dhe që asnjëri student mos i krijojë pyetja në kokë, çfarë do ndodhi me tarifën që unë kam parapaguar, sepse dua të shtoj diçka këtu. Në 4500 studentë që janë të akomoduar në qytetin Studenti, janë vetëm 1280 që kanë bërë pagesën e plotë të tarifës së akomodimit. Pjesa tjetër paguan me muaj, paguan një tarifë 2 mujore, 3 mujore ose ndarë me 2 koste, sipas mundësisë ekonomike që ata kanë patur. Jo të gjithë, jo të 4500 studentët. Që kështu ne kemi komunikuar me të gjithë studentët, çdo ekip që kujdeset për konviktin, ka hyrë në komunikim me ta duke i thënë, në moment që do kemi një vendim se çfarë do ndodhi me fakultetet, atëherë edhe ne do të vazhdonim me veprimet tona financiare. Do të rikthenim pagesën e kryer dhe që nuk është ofruar shërbimi në secilën llogarit studentëve, ose dhe i kemi bërë një propozim të gjithëve, ta rikonsiderojmë për vitin tjetër akademik, sepse jemi brenda një viti ushtrimor financiar, që kështu financiarisht për ne nuk do të kishte asnjë lloj problemi. Që kështu ne jemi në pritje se çfarë do ndodhi me fakultetet, kur do të hapen. Nëse nuk do të hapen, sigurisht pjesa e tarifës mbetur do t'ju kthehet gjithëve, ose, kështu siç ju thash, në dëshirën e çdo studenti,
do të vendosi nëse do të rikonsiderohet për vitin tjetër akademik. Okej, zonja Shejo, nëse edhe e marrim të mirë qenë faktin, ose po marrim konsiderat faktin se universitetet, shkollat do të hapen në fillim të muajit maj. Por që prej marsit deri në maj është një periudhë 2 mujore të cilët studentët nëse e kanë paguar do t'ua kompensoni pavarësisht se do të rikthehen në studime në shkollë? Pa diskutim, të gjithëve. Patjetër. A ka studentë të cilët kanë qëndruar në konvikte gjatë kësaj periudhe për shkak se janë të angazhuar me punë? Keni numër studentësh që janë në konviktet në qytetin studenti? Në 26 konvikte ne kemi të hapura vetëm 9. Janë 78 studentë që kanë qëndruar gjatë periudhës izolimit. Secili prej tyre sigurisht ka pasur një motiv për të qëndruar në qytet studenti. Ne kemi mjek, kemi infermier, kemi studentë që punojnë, që sigurisht kanë vjuar jetën e tyre të themi në thojza normale brenda qytetit Tiranës. Dhe ne kemi mbajtur hapur konvikte qoftë edhe me një student dhe i kemi shërbyer edhe atij, megjithëse ka qenë i vetëm në atë konvikt. Pra janë edhe të sigurt nga ana e përkujdesit, po bëj pyetjen krejt legjitime që mund bëj çdo lloj prindi që i ka këto fëmijë atje, përkujdesit shëndetësore kanë fjalën. Patjetër, ne kemi qendrën shëndetësore që kemi brenda territorit tonë. Është një ekip fantastik që në çdo moment që është e nevojshme, është aty 24 orë i hapur. Ekipi është 24 orë në shërbim. Në çdo moment ka një ekip që shërben brenda çdo konvikti, që kështu familjet duhet jenë shumë të qeta që i kanë në duart sigurta. Okej, unë të falenderoj zonja Shejo edhe për shpjegimet edhe për informacionet që ndat me teleshikuesit tanë, sepse besoj është i madh numri i studentëve të cilët, siç e thatë dhe ju, janë 4500 studentë në konviktet në qytetin studenti dhe janë informuar edhe për mënyrën se si do të veprohet nëse ata kanë paguar tarifat dhe që ju u thatë që do të konsiderohet fakti që mund të rikthehen apo të mbahen për vitin tjetër akademik. Unë falenderoj. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, ishim me drejtoren e konvikteve në qytetin studenti. Shpresoj që të ketë marrë përgjigjet e duhura edhe Gerard Komini nga Unioni i Këshillave Studentor në lidhje me pretendimet e ngritura nga Unioni i Këshillave Studentor për këtë situatë të krijuar për shkak të Covid-19. Ne do të shkojmë në publicitet për të rikthyer sërish në studio. Rikthehemi sërish në studio, po flasim për pandeminë e Covid-19 në aspekte të ndryshme. Kemi parë sonte ndikimin e këtij virusi që po ka ndryshuar edhe rrjedhën edhe mënyrën e të jetuarit jo vetëm të shqiptarëve, por të mbar njerëzimin mbar globit. Dhe ajo që ka ndodhur gjatë kësaj kohe, që prej kohës kur jemi në kushtet e izolimit për shkak të pandemisë, jemi qytetarë, jemi njerëz që kemi edhe festa fetare. Kemi kaluar Pashk në kohën e Covid, Pashk katolike dhe Pashk ortodokse, ndërsa sot besimtarët musliman kanë nisur muajin e shenjtë të Ramazanit, muajin e agjërimit dhe është një sfidë dhe është një moment shumë i rëndësishëm për besimtarët musliman për ta përcjell këtë situatë, këtë besim që ata kanë. Unë do t'ju ftoj të ndjekim një kronik, një material të përgatitur nga gazetari Merin Maçi, një vëzhgim të kryer në xhamitë e Tiranës gjatë ditës së sotme për mënyrën se si do të kryhet gjithë procesi i faljes apo gjitha momentet që ndjekin besimtarët musliman gjatë muajit të madhërueshëm të Ramazanit. Ndjekim materialin dhe do të kthehemi në studio me një intervistë me muftiun e Tiranës në komunitetin musliman shqiptar me Lauren Lulin. Por së pari ju ftoj të ndjekim materialin dhe më pas në studio. Kjo e premte shënoi dhe ditën e parë të muajit të shenjtë të Ramazanit që kremtohet nga besimtarët musliman. Agjërimi këtij muaji këtë vit vjen me një atmosferë ndryshe. Situata e vështirë me Covid-19 ka prekur edhe shtëpitë e Zotit, siç janë xhamitë, të cilat sot ofrojnë një panoramë të trisht, edhe pse ka trokitur muaji i shenjtë i Ramazanit, me besimtarët të cilët prej pak javësh e kanë të pamundur të praktikojnë fenë e tyre pikërisht në këto ambiente. Report televizion ishte këtë ditë të parë të Ramazanit në 2 prej xhamive më të mëdha në kryeqytet, ato të medreses dhe xhamin Xhura, ku imamët respektiv të tyre shpjeguan mënyrën se si besimtarët do të kryejnë ritualet fetare. Ritet fetare që do të kryhen gjatë muajit të Ramazanit do të kryhen individualisht në shtëpiat e secilit. Pra, xhamia do të jenë të mbyllura dhe besimtarët namazin e teravive do ta falin në shtëpinë e tyre. Sot
që kemi filluar Ramazanin, ne iftarët do t'i bëjmë në shtëpiat tona me familjet tona, do lutemi të gjithë bashku në familje, faljen e teravijut do ta bëjmë në shtëpi. Inshallah dash Zoti, shpresojmë Zoti t'i pranojë njësoj siç i kemi pas bërë gjithë bashkarisht. Por si është përjetimi i muslimanëve që këtë muaj të begat, lutjet dhe adhurimet ndaj Zotit nuk do t'i kryhen si vitet e mëparshme. Ne si besimtar e vuajmë shumë, pra që ky muaj ka ardhur ndryshe nga muajt e tjerë, por gjithsesi ne duhet ta shfrytëzojmë këtë muaj ashtu siç ai e meriton. Mungesa e kësaj atmosfere duket diçka domethënë pa imagjinueshme për gjithë secilin prej nesh. Ka besimtarë të cilët vinë në xhami dhe nuk e përballojnë dot nga ana shpirtërore, po themi. Kjo situatë ka qenë vetëm në kohën kur s'ka qenë e lejuar domethënë ushtrimi i fesë. Në fund nuk mund të mungonte edhe një mesazh nga dy imamët drejtuar besimtarve. Nuk duhet që të mërzitemi dhe të pikëllohemi. Nëse për momentin dyert e xhamive janë të mbyllura, dyert e mëshirës Zotit nuk mbyllen asnjëherë. Dyert e parajsës me ardhjen e Ramazanit janë hapur, kështu që të gjithë të lutemi. Këtu edhe këtë vit, edhe pse ka ardhur ndryshe në një situatë të vështirë, përsëri ne duhet të bëjmë përgatitjet dhe t'i drejtohemi Zotit me lutjet tona që Zoti ta largojë sa më shpejt këtë situatë në cilën gjendemi. Ramazani njihet si muaj i sakrificës. Në këtë muaj besimtarët musliman ndërpresin ushqimin e pijen duke filluar nga nisja e agimit deri në perëndim të diellit. Përveç vlerave shpirtërore e morale, agjërimi i këtij muaji të shenjtë ka gjithashtu dhe një vlerë shoqërore shumë të madhe, atë të bashkimit të njerëzve mes tyre dhe kontributit për ata që kanë nevojë. Ishte ky pra materiali i përgatitur nga gazetari Merin Maçi për redaksinë e lajmeve. Do të lidhemi me Muftiun e Tiranës, me zotin Lauren Luli. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Ndole. Mirëmbrëma zoti Luli, unë ju uroj agjërim të lehtë dhe të pranuar në këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Faleminderit, një muaj begat dhe me plot mirësi për vendin tonë dhe për gjithë botën. Zoti Luli, jemi në një situatë të pazakontë. Qytetarët janë të izoluar, dedikimi ndaj Zotit sigurisht që nuk mungon edhe në kushte të tilla. Si do të kryhen ritet e faljes apo iftarët, sepse qytetarët kërkojnë sa më shumë dashuri me njëri tjetrin, sa më shumë familaritet, familje të mëdha, siç jemi mësuar që këto festa të kalohen me njerëzit tanë. Si do të jetë, si do të kryhet gjithë kjo ceremoni në një muaj ku ne jemi të izoluar? Është vërtet, ashtu si që kjo situatë ka prekur të gjitha qelizat e shoqërisë sonë, të gjitha institucionet, ka prekur mënyrën e të jetuarit tonë, ka prekur po ashtu edhe jetën shpirtërore, jetën e besimit, pra mënyrën e të praktikimit të besimit. Dhe tashmë besimtarët musliman kudo që janë në botë kanë trokitur në dyert e muajit të Ramazanit, ku është një prej periudhave kohore më të rëndësishme, më delikate dhe më me vlerë për të gjithë besimtarët, por edhe vendin tonë, si në të gjitha vendet e botës, ky Ramazan na ka gjetur ndryshe nga vitet e tjera. Patjetër nuk do të dëshironim që këtë Ramazan ta kalonim në këtë mënyrë, por tashmë ndodhemi në një situatë ku masat e marra nuk na lejojnë që të kemi një Ramazan normal si të gjithë Ramazanet e tjera. Për këtë arsye, besimtarët musliman në vendin tonë do ta kenë pamundur që këtë Ramazan ta frekuentojnë së bashku, ta përjetojnë së bashku me të gjithë besimtarët, duke marrë pjesë në ato adhurime që bëhen me tubime, pra me xhamat së bashku në xhamit, sepse pezullimi... Duket e trisht, zoti Luli, në fakt teksa shohim xhamit që janë bosh, siç e ndoqët dhe materialin, shpresoj që ta keni ndjekur, xhamit bosh në kohën ku në fakt për çdo vit ato janë plot në vitet normal. Ashtu siç e përmenda më sipër, ç'është e vërteta është një Ramazan, nuk e di, ndryshe nga të tjerët, ne nuk kemi qenë ndonjëherë dëshmitar i këtij lloji Ramazani. Ka momente të trishta, siç e përmendet, sepse në këtë orar që ne po flasim tani, vitet e kaluara, xhamit tona ishin të frekuentuara nga mijëra besimtarë dhe ne ishim mësuar që të frekuentonim xhamin në këtë moment dhe së bashku me të gjithë besimtarët e tjerë të përjetonim
mirësitë dhe lumturinë e një dite të përfunduar nga agjërimi. Por tashmë, siç e përmenda edhe më sipër, ky muaj fatkeqësisht nuk do të na ofroj këtë lumturi dhe të gjithë besimtarët do ta përjetojnë një Ramazan individual pak apo të përjetuar me një shoqëri, me një rreth akoma më të ngushtë që është familja në shtëpitë e tyre. Zoti Luli, nëse besimet e tjera fetare, po them kisha katolike apo edhe kisha ortodokse gjatë kohës së pandemisë, zhvillojnë mesh si besim fetar, e kanë zhvilluar këtë mision për të shkuar tek zemrat e njerëzve përmes komunikimit online. Po funksionon, ose a do të funksionoj kjo lloj mënyre e komunikimit me besimtarët musliman, sidomos gjatë kësaj periudhe? Disa udhërime të cilat besimtarët nuk kanë të mundur që ta bëjnë për arsyet do ta quajmë të ndalimit të tubimeve, është e pamundur që të përcjellet në rrjetet sociale, por ajo që ne mund të përcjellim nëpërmjet rrjeteve sociale apo edhe medjave vizive është ajo që të përcjellim një mesazh motivues, një mesazh sensibilizimi dhe një mesazh që do të motivojë të gjithë besimtarët që të gjejnë mundësinë që edhe këtë Ramazan ta transformojnë në një periudhë kohore ku ata të fitojnë nga mirësitë e këtij Ramazani. Dhe komuniteti musliman i Shqipërisë bashkë me Myftininë e Tiranës dhe myftinitë e tjera në të gjithë vendin kanë bërë një sër aktivitetesh, programesh që të mund të përcillen në shtëpitë e besimtarëve në mënyrë që ata t'i motivojë sadopak për të gjetur atë qetësinë apo motivimin në mënyrë që ta përjetojnë këtë Ramazan ndoshta ndryshe, por që të përfitojnë nga kjo periudhë kohore në maksimum, sepse në fakt ai që ka besimin në Zot dhe besimin sipas fesë muslimane apo katolike apo çdo lloj feje tjetër e gjen mënyrën. Unë do t'i referoesha fjalës së njërit prej imamëve në kronik kur thoshte që ne jemi përballë një situate siç ishim përpara 30 viteve, kur besimtarët edhe në komunizëm e kanë gjetë metodën, mënyrën për t'u lutur apo për t'u falur Zotit. Unë që është vërteta nuk është se do të bëj një krahasim të drejtë për drejtë në këtë mënyrë, por ndodhem në një situatë ku jemi të privuar nga tubimet, pra nga ato adhurime të cilat bëhen së bashku. Xhamitë tona janë të hapura, pavarësisht se nuk frekuentohen nga besimtarë sepse është ndaluar tubimi. Xhamitë tona janë të hapura, ezani thirret në mënyrë të vazhdueshme dhe në këtë mënyrë tashmë ne kemi disa adhurime që e kanë kusht tubimin, por kemi dhe adhurime të tjera të cilat nuk e kanë kusht. Dhe çdo besimtar, për shembull namazet e teravive, që është edhe namazi adhurimi simbolik i teravive, nuk është kusht që të patjetër të tubohemi në xhami, por gjithë secili nga besimtarët bashkë me familjen e tij mund ta kryejë këtë adhurim edhe në shtëpinë e tij. Prandaj edhe meqense jemi të privuar nga disa tubime të tilla, përsëri unë jam i mendimit dhe këtu dua të përcjell edhe një mesazh për të gjithë besimtarët që të dimë që këtë sprov, këtë situatë, pra këto pengesa t'i kthejmë në fuqi dhe energji për të fituar sa më tepër nga ky muaj i begat i Ramazanit. Dhe një pyetje kurreshtje në fakt, sa e vështirë është të agjërosh në kushtet e shtëpisë kur janë gjithë të izoluar dhe ku i vetmi destinacion mund të jetë deri tek frigoriferi? Është pa i sa i vështirë, por edhe i lehtë. Unë jam i mendimit se është i lehtë sepse ne kemi akoma më tepër kohë që të merremi me ato mangësitë e veteve tona, të kalojmë akoma më tepër këtë periudhë të tillë me familjet tona apo të gjejmë pak më tepër kohë për t'u përkushtuar adhurimeve të Zotit, sepse në qoftë se do të ishim në një situatë tjetër, do të ishim të angazhuar me punët tona të përditshme, të angazhuar me detyrat tona jashtë edhe ndoshta nuk do të gjinim edhe shumë kohë për t'u përkushtuar në adhurime, në lexime apo edhe në atë që quhet ky muaj quhet tashmë muaji i Kuranit, nuk do të kishim mundësi që t'i përkushtonim leximit të Kuranit apo adhurimeve të tjera. Kështu që ndoshta pak i vështirë në pjesën e konsumimit të ushqimeve, por shumë i bukur dhe më i lumtur kur ke më tepër kohë që t'i përkushtohesh adhurimeve.
E kuptoj. Dhe pyetja ime e fundit në fakt do t'i Luli, mbase jemi pak herë dhe se nuk dihet se çfarë do të ndodhë për një muaj, mund të lirohet, mund të jetë situatë më normale, mund të kemi larguar ndoshta këtë virus nga vendi jonë, nuk dihet, është diçka që ne nuk e parashikojmë dot. Pas një muaj, kur është falja e madhe e Bajramit, që ne jemi mësuar ta shohim faljen në sheshin kryesor këtu në Tiranë. Keni ose mendoni se si do të organizohet ky moment që është shumë sublim për besimtarët musliman në kushtet kur nuk do të kenë mundësi të grumbullohen njerëzit? Atëherë, Andola, unë që në momentin kur ne umblodhëm që të merrim një vendim për pezullimin e faljeve me xhamat apo nëpërmjet tubimit nëpër xhamia, unë ishim të një mendimi me kolegët që ky vendim ishte deri në një vendim të dytë, pra deri në një hap të dytë dhe të mos ishte i prerë deri në fund të Ramazanit apo të kishte një periudhë kohore të përcaktuar. Për arsyen se tashmë ne e dim që kjo është një situatë që askush nuk mund ta parashikojë se si mund të jetë vazhdimësia e saj, se me çfarë mund të përballemi të nesërmen, me vështirësi apo me lehtësime, kështu që ne jemi duke vëzhguar, duke ndjekur situatën dhe në komunikim të drejtë për drejtë me instancat përkatëse të shtetit, dhe në momentin që do të na jepet, do të shohim një lehtësim të situatës, patjetër që do të thillen hapa dhe ne urojmë që një pjesë të Ramazanit ta kalojmë në një normalitet të kësaj situate dhe Bajramin ta falim përsëri në shesh, mos na mungoj ai gëzim dhe ajo lumturi, ajo panoramë e bukur madhështore që ne jemi mësuar që ta shohim në Bajram. Okej, unë falenderoj dhe shpresoj që kjo të ndodhë vërtet edhe për të gjithë besimtarët musliman të kenë mundësinë që të kryejnë faljen e madhe në xhami apo në sheshe siç është këtu në Tiranë. Faleminderit zoti Luli. U uroj agjërim të lehtë dhe të pranuar. Faleminderit edhe juve, një muaj të begat për të gjithë. Faleminderit. Ishim me myftiun e Tiranës në komunitetin musliman shqiptar me zotin Lauren Luli, kemi ndarë me të situatën ku po kalojnë besimtarët musliman pasi janë futur në muajin e Ramazanit, gjatë dita e parë sot dhe për një muaj kanë agjërimin e tyre. Sigurisht është një situatë e pazakontë, edhe festat tashmë fetare festohen në mënyrë të ndryshme për shkak të izolimit nga COVID-19. Ndërkohë ne kemi mbritur në fund të këtij emisioni, kujtoj këtu që kemi patur të ftuar zotin Blendi Klosi, Ministri i Turizmit dhe Mjedisit për pasojat që ka vendimarrja për shtyrjen e fatkeqësisë natyrore, por jo vetëm kjo vendimarrje për 23 qershorin, por për gjithë situatën, pandemia, COVID-19, sa ka ndikuar dhe sa ndikon në turizmin shqiptar. Kemi folur me Enkelejd Alibeaj, ish deputeti i Partisë Demokratike që ka sqaruar pozicionin e opozitës për sa i përket tenderave sekrete të kryera nga qeveria sipas tij. Ekspertët kanë propozuar një ofertë për qeverinë për situatën e Covid për të dalur nga kriza, sepse sipas ekspertëve ne jemi tashmë në krizë. Kisha parashikuar të kisha një komunikim me fasonët, por në momentet e fundit kryetari i shoqatës zoti Gjergjika nuk është përgjigjur. Janë rikthyer shqetësimet e studentëve, kemi pasur përfaqësues të Unionit të Këshillave Studentor, Gerard Komini, i cili ka adresuar disa nga problematika dhe mori përgjigje nga ana e drejtoreshës konvikteve në qytetin studenti zonjës Anila Shehu, ku sqaroi që do të paguhen në parat që janë paguar nga studentët nëse nuk do të rikthehen në universitete. Dhe kemi mbyllur me një intervistë me myftiun e Tiranës, me zotin Lauren Luli, myftiu i Tiranës, që ka ndarë qëndrimin dhe opinionin e tij për këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Ndërsa bashkë do të ndajemi këtu, mirupafshim.